e financuar dhe e frimzuar nga monstra e njerëzimit George Soros për fatin më të keqë, së pari të kombit Amerikanë, por pastaj, të miqve dhe partnerve të shtetet bashkura në botë. bazuar në këte ideologi, u vërsullën kunder identitetit të njëriut, kunder dijitetit të ti, kunder familjes, foles mira djeqare të shoqëris njërzore, të civilizimit njërzore. Kjo erë e ekstremizve Amerikanë friu më shumë se ku do tjetër në Shqipëri, Edi Rama dhe Erion Veliaj, u bën flamurtar, flamurtar, të eksperimentimit të këti agresioni moral, kunder lirive dhe drejtave dignitetit dhe identitetit njërzor. Në të vërtet, këto përbënin një agresion edhe ndaj orientimeve gjinore, por dhe orientimeve seksuale këtë individve, këto i pononin, imaginoni ju për një moment të dashur miqë. Zonja që i humbi dje zgjedjet, ishte zotuar, se do financote në ndryshim në gjinis në spitale private dhe publike të emigrantëve ilegal. A nuk ishte kjo një ftes për më të varfë të bocë vërshoni dhe bëni një operacion që të mund tjetoni në Amerikë? Ja usolla këtë shembul për të qenteve dishëm Se vota pardje e, kombi, e kombit Amerikan ishte një vot, por vlerat më të rira të njëriut, diitetet e ti, familjet e ti, identitetet e ti. ndaj dhe ftoj shqiptarët Të mendoj, ftoj qyetar dhe qyetar e këti vendi. Të mendoj, a kemi gjëmë të qmuar më të dashur se familjen, A mund të pranojmë ne, që nëna dhe baba, babaj të quen numra një dhe dy, paletët dalë dhe një tretë, as nëna as baba. Pra,